Djenë ora 9:45 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetov është raportuar se gjatë eksplodimit të një bombole të gazit është përhapur zjarr në shtëpinë e 74 vjeçarit MH në rrugën 146 në Tetov. Me çrast personi i MH duke tentuar që vetë ta shuaj zjarrin, ka psuar plagët në pjesën e fytyrës dhe duarve dhe menjëherë është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës. Me intervenim të ekipit territorial të zjarrfiksve të Tetovës, zjarri është lokalizuar tërësisht, kurse inspektim në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme në Tetov. Mbrëmë rreth orës 23:15 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetov është denoncuar se në urrën e fshatit Negotin e Pollogut, persona të panjohur kanë vendosur 4 kosh për mbeturina dhe po aq rrezë druri mbi to, me çka e kanë penguar qarkullimin në trafik. Për një kohë të shkurtër, gjësëndet e vendosura në rrugë janë larguar dhe merren masat për zbulimin e kryerësve të kësaj vepre, si dhe për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë rastit.